Hoteli Mediterran ju uron të gjithë besimtarëve musliman agjërim sa më të lehtë dhe gëzuar muajin e shenjtë të Ramazanit. Hoteli Mediterran, si çdo vit, organizon iftare me një truesë tradicionale dhe gatime shumë të shijshme për ju, të afërmit dhe miqtë tuaj. Ne ju ofrojmë vendin ideal për grumbullime familjare, si dhe për organizime të mëdha kolektive me kapacitet deri në 600 persona, ku ju do të keni mundësinë të përzgjidhni ushqimet e preferuara nga menyja e propozuar. Meny për iftar 9 euro për person, me mundësi të lloj-llojshmërisë të paragjellëve, gjellëve dhe dezertëve. Restorani ynë do t'jetë i hapur për të gjithë ju me një frymë familjare dhe mikpritëse. Kërkesat kanë filluar, për rezervime dhe informata, na kontaktoni tani. Hoteli Mediterran,